Malizia është një vend kandidat për andarësim në Bashkimin Evropian. Perspektiva e saj europiane u afirmua nga Këshilli në qershor të vitit 2006 pas njohjes së pavarësisë së vendit nga shtetet anëtare të BE-s. Më 15 tetor 2007 Malizi nënshkroi një marrëveshje stabilizimi asociimi dhe një marrëveshje të përkohshme për tregtinë dhe çështjet e lidhura me tregtinë. Kjo e fundit hyri në fuqi më 1 janar 2008, ndërsa marrëveshja stabilizimi asociimit hyri në fuqi në 1 maj 2010. Me aktin në nënshkrimi të marrëveshjes së stabilizimi asociimit, Malizi ra dakord zyrtarisht për një asociim me Komunitetet Evropiane dhe shtetet anëtare të tij, duke pranuar kështu përgjegjësinë për të ardhmen e saj europiane. Në vitin 2008, vendi i ri aplikoi për andarësim në BE. Në vitin 2010, Komisioni lëshoi një opinion të favorshëm për aplikimin e Malit të Zi, duke identifikuar 7 prioritetet kryesore që do duhej të adresoheshin për fillimin e negociatave dhe Këshilli dha statusin e kandidatit. Në dhjetor 2011, Këshilli nisi procesin e andarësimit me synimin për hapjen e negociatave në qershor 2012. Negociatat e andarësimit me Malin e Zi filluan më 29 qershor 2012. Pas 8 viteve negociatash për andarësim, të 33 kapituj të shqyrtuar janë hapur, nga të cilët 3 janë mbyllur përkohësisht. Me më shumë se 610 milion euro ndihma të pakthyeshme që nga viti 2007 Bashkimi Evropian është donatori më i madh në Malin e Zi dhe partneri numër 1 i vendit në mbështetjen e zhvillimit dhe reformave në vazhdim. Ndihma e kaqëshme financiare është shpenzuar në programe dhe projekte të cilat kanë nxitur zhvillimin dhe reformat konkrete, duke kontribuar kështu në mirëqenien e qytetarëve në shumë fusha, thot zyrtarisht Komisioni Evropian. Historia e partneritetit daton në vitin 2001 nëpërmjet programit të asistencës komunitare për ndërtim, zhvillim dhe stabilizim. Në vitin 2006 ky program u zëvendësua nga instrumenti për para antarësim, i cili funksionoi deri në vitin 2013. Megjithatë, pas nisjes së luftës në Ukrainë më 24 shkurt 2022, tashmë duket se ka një periudhë ngrije të procesit të integrimit.